Hajredin Dumani ka qenë aty, prokuror nuk e di sa vjet ka, dhe virtytet s'besoj se i erdhën nga reforma. I ka pas, se njerëzit o i kanë o s'i kanë. Pse nuk thirri Altin Dumani në një politikan gjithë ato vite që ishte prokuror, t'i thërriste, të thoshte, hajde këtu jetë. Pse nuk e hetoi? Pse nuk doli në një gjykatës që thoshte, bjerë më këtu Altin se do ta gjykoj unë? Zero. Jo thirrur. Jo hetuar, po as thirrur. Sepse nuk është çështja e Altinit apo e X-it apo Y-it, është çështja e shpatës. Nuk kishte shpatë në dorë Altini. Shpatën në dorë e kishte pushteti politik. Atë shpatën. E kam thënë, ma sillni atë, mos ma ndani atë zonjën e drejtësisë se më mbyt e keni këtu, që kërkojnë që. Atë shpatën që ka në dorë zonja e drejtësisë, që është statuja simbol historikisht e drejtësisë, e mbante në dorë pushteti politik që nga 1912.